Domethënë zdim që tu kësha jetu një një muje se dhe, po thjesht është një vend fantastik. Gjithmonë unë me muzikë e kena nisë këtë mëngjes të ditës së tretë këtu në Egjipt me energji pozitive, me një diell është tepër nxehtë. Për këtë, një detaj që po du me jap është 40 gradë është, si për neve që thonë atje shi, se do me dhonë qaq nxehtë që është, dhe njerëz dalin, por gjithsesi, këtë ditë tretë thashë që kemi nisë me energji pozitive edhe po pse kena më kënaq, pasi mbrapa me po shihen edhe këto anije gigante. E aty grupi jonë kemi me shku edhe kemi me u knaq. Dikush prit ako me ba dhe zhytje për i grupit, ndoket edhe Albi, e one që s'din në të mirë, kanë frikë. Kështu që hajde me neve në këtë vlog simpatik edhe të shojmë se si kena në kalu. Përshëndetje me gjdashon, nuk e di dita e satës që jemi këtu në Egjipt, po mui me thonë që është një prej momenteve ma të bukura edhe prej tripave që për një me kemi kalu mirë. S'ka nevoj me pyt se me kanë ka kalu mas mire, se janë shok të pandashëm e fidaimin. Kështu që qyshje të kalu në këtë fam trep edhe cili për i vend, dhe vëse që ka të kalon mas shumë t'i përshtypje që ja sugjeron edhe klientave t'juj. Për ndryshe, me stafin e të kalu për mrekulli, vendi është fantazi, ajo mbi të gjithë është ka ofan ma kulminant, është një këprit janë njerëzve. Afërsia me klientelën, kisha propozuar gjithë klienteles, edhe të vastorët, edhe krejt agjensionet e tjera që mos me ndru Egjipt. Egjipt e mundet më kanë për shumë pak vite vendi ma i frekuentuar njerëzve dhe i qytetarve. Çmimet janë shumë të lira, pjesa që ka u ndërtu deri tash u ndërtu me standarde shumë më të larta, por edhe do pjesë tjera pak më të zymta, po për ndryshe fantazisht. Përshëndetje që kemi, haj. Nuk e di dita sot është. Unë e gjithë i kom thasë në gjithë dit në gjithë stand-up që kom bash, gjithë dit jena të e shiu, edhe jena të marë informata të reja edhe për ditësime nështa për shumë gjana që nuk i kemi ditë, sidomos për pjesën e hoteleve, për pesisht për kretë juve që ka ju interesone dhe synimin që vasi bashkë me operatorët e vetë të tjerë në kretë Kosovën e ka ndërmarë këtë mision, kështu që a jena prap me Albertin për më nga tregu se si kanë qenë këtë ditë për kretë qëllimin që e kanë pasë edhe ku kemi me vazhdo tutje e ku jemi edhe sotë. Sotë. Përshëndetje për gjithë dhe, sot jemi në... Përshëndetje, Albert se po të njojnë tashte. Sot jemi në White Hill Resort, ku jemi të qëndru prej ditës të djeshme. Dje kemi qenë edhe kemi pa pjesën e vjetër të qytetit të Sharmit, ku kishte disa gjërat bukra që kemi pa aty, kishën që kishë ndërtu, gjamin gjithashtu, po edhe pjesën e qytetit vjetër, po edhe ashtu një fshat të vogël që veç e kemi bombardu rrjetet sociale me atë vend që quhet fshati Farsha, që ishte interesant që të isha aty gjatë mbrëmjes kur edhe undezën dritat. Tani në ndërkohë kemi me... Në ndërkohë është të e thirë greja vetë. Përshëndetje krajtëve,
Po besoj që është hyrja me pa zakon, është atë që keni mujtë me pa në kretë këtë rukëtëm tonin, për vetë faktin që jena në safari, edhe po besoj është tripi edhe momenti ma i bukur që kena ardhë këto, për vetë faktin që me zi kena prit për me ardhë këto, edhe me i marë këto veturat këto, edhe me vazhdu pas edhe në pjesën tjetër ku kemi me i pa edhe devet, edhe gjithë që tjetër, kështë që hajdeni me neve edhe të shumë se që kena me kalu. Pari ne kena fidaimin, fidaim mu paske bosi një she ek, ku je nis? Nuk e di as vetë qa do të bojmë. Në thojnë do shkojmë safari lartë e ti do në gjitëm. U besoj që... Garim, isma. Riad she ek. Si jeni, si po kaloni. Riad ba she ek, këke bos po s'po një për sheq. Hajde vazhdojmë të rani dytë, ka ne kemi... Oh, fise! Kime? Po duke shumë bukur. Oh, falim dirë dhe te. Pes me zhe, pas ke prit po mdo këtë që tripin. Oh, me zbe presin që shumë i mirë. Po, që këmë të pëlqy mas shumë të këtu, po besoj që ka kemi dëgju prej tjerë. Po vese që ka me konë shumë mirë për këtë neve, atmosfera ka me konë një vali nga këtë grupi, nga mledh, ka me konë shumë mirë, po presin tash. Mas i të shkojmë, ju kaldojmë që kena abu e që kena kalu. Po vese që pisa me bukur ka me konë fotët që kena mi po. Hajde vazhdojnë atë froku, frak, s'po di si cëllë shek po dogë është e. Për shëndet, jek. Që tu kalu, frak? Momente fantastike, si do mos kjo... Si do mos kjo pjesë shumë brëzlonëse. Okej, vazhdojmë të një shok tjetër, që kemi? O, shumë bukur. Që tu kalu? Gati për pak adrenalin. Okej, këtaj bashkë kemi një qift fantastik që i kom të regu që jemi tu kalu shumë mirë, kështë që qësh ka qenë eksperienca diri më tash? Fantastike fare, po kalujmë shumë bukur, ka qenë një kënaqësi shumë e madhe duke kaluar një ditë grupin nga Kosovë dhe nga Shqipëria. Qëka të ka pëlqy mas shumë të në kejtë këtë trep? Koralet, vdes për koralet. Si e kemi këtë bukuroshën që jemi kënaqë të valzu bashkë, që shke kalum këtë tret? Super fare, për herë të parë, magjik është do gjë. Okej, hajde vazhdojmë shpejtë njomës, a me njomës dhe njëna shkri fare. Njomës, që shke kalum këtë tret? Shumë mirë, jemi kënaqë. Shpejtë. Endret, që shke kalum këtë tret? Shumë mirë, u kënaqëm. Okej, që shke kalum këtë tret? O, perfekt. Bravo, hajde Albertin, o Albertin zbanë me na ikë Albertin. Shëndetje, si jenë mi, a jeni mirë. Kështu e njoftë Albertin me zërë. Për pak. O, konë bukur këtë trep krajtë. Se këna një salatë, shumë që më bëhatë. Ua, okej. Hajde, po e krymë se mdo këtë gatë, me atëm vëqën e Albi, pa hypë kështë që. Shkojmë hypëm, yes. Tas një, dë, një, dë, një, dë. O, zot, qarë adrenalinë, mu i me thonë që është një prej momenteve ma të mira që e kemi pasë sot, definitivisht. Sidomos, kjo orare që t'jep një farë emocioni ku gjatë veçante edhe një pomje të mrekullushme, e sidomos, kur edhe ekipa mbra pa nesh e kanë shiu të i përshëm, kështë që po bëse adrenalinë a një të kanë edhe për t'u Albert t'ishtë fantastike. Pa tjetër, si për gjithë këta agent që janë me neve edhe stafin e juj, adrenalina është maksimum, kështë që po mundohemi me shiju pomjet edhe atmosferën e mirë që është këtu në safari, në sharm. Ta shpesho që për një me bani një punë këtë gjatë mirë, sepse për vetë faktin që kur na jenë ato kënaqë, po e mujnë me imaginu se sa shumë kënaqën edhe turistat që ja prezentoni një pak këtë edhe ofertat bashkë me marveshët që i keni me shumë agencionin ndryshme. Pa tjetër. Momentin që vinë këtu janë edhe cicironët që vinë nga vasë për me bo edhe këtë pjesën e safarit, pse jo? Këtë që pa titur asë gjërëm safarin me vizitu, për pas shumë vendeve tira që ju kemi të regu e që kena akua mi të regu, kështë që fillon me pami që i siel Albi edhe knaqëni. You speak English? You have problem to go in camera? Okay. Hello, sir. Hello. How are you, man? Nice to meet you. Where are you from? England, man. England? Yeah, man. Okay, we are from Albania. We are tour operator. We are making tour here to see the hotels. It's good for our clients to bring. What do you think for Sharm El Sheikh?
I think it's a nice place, mate. I've only been here for like two or three days, but I've been to Farsha. Farsha Cafe, that's beautiful there. Farsha Cafe, I went there today, I went down there today, that was nice. I've been to the Soho Square, that was nice as well. Some nice places, man. Some nice places. Yeah, some... What do you think for family, for young men, from young people, is good here to come? From all the... Oh, for the young people? Yeah. Of course, man. You can have a good time out here, man. Some good stuff to see. Yeah, thank you so much, sir. Nice, good, nice to meet you, though. Yeah, you too, man. See you again some here. Albanian friends in England, man. Really? Yeah, so many, so many. Okay. Hello, can I ask you something? Yes. Where are you from? Kosova. Kosovo! Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Po, edhe ne. Po, shumë pas mikrofoni që jeni prej Kosovës, po tash ti si pa. Si e? Mikrofoni më nëshmë ma afru. Që sa vjet je gazetar, se s'po din me majtë mikrofonin. Që dy vite kemi si gazetar, po jemi me të njofshëm, kemi hirën pun, po po kaloj mirë. E, ditën patëm pun, natën kena qef, që shpeshin atmosfera mbrapa meje, është fantastike. Kështu që po besoj që kena me kalu një natë e për të bukur. Ju kemi të regu që jena në Egypt, jena një një hotel fantastik, edhe si shpëshjet ku ka rini, ka dhe qep. Ta shë mbra pa me është një diqka ma interesante, se ka edhe muzik, e po ashtu, edhe qep, edhe muna mu jam pëshini. Kështu që një atmosferë fantastike, po besoj edhe për shpërsoj që kena me kalu të i për mirë. Albi është u knaqë, kena mi krysh të gjirime edhe drejt mu gjumë pëshini. Shikus do ështër, vetë se e dini që na kena orë në Egypt, edhe jena tu eksploru në vendet të ndryshme, son teti, son anije, e tash po ishini që bro pa me është një numër këtë i madhë i shfaqeve, kështë që po besoj që këtë kjo adrenalin po për cilët. E, bre, Albert Qaki, o, vde fol, bre. Përshëndetje për sëri, si jene. Ku ka jeshi intervista për Albertin? Ka. Gjëse si. Kja Albertin a kalë zërma mirë së ku jenë asët? Sënë të jena në White Hills, ku janë organizu disa karnavalet, të cilat organizohen për gjithë djenë në Sharm el Sheikh, edhe vizitorë për hoteleve të nëshme, më nërë më ardhë dhe me i pa shfaqe të nëshme, që shë edhe keni me i pa gjatë sekuencave që kemi marë këto. Fakt, mu më pëlqyn se cëla për i tjetërës, cëla të dokë ma e mirë të. Pat shumë shfaqet mira, ishte e më zjarë aty që ishte pak ma interesën, po dhe shfaqet e tjera ishte nivel të mirë. Okej, okay, Alberti ku me nga të regu se kë kujna me shku nesër e pas nesër, kështë që hajde t'i vizitojna. Hello! Tala vino! Hajde shkojnë.